Ka startuar në Shengjin Festivali Kombëtar I Shahut 2022, janë 8 ekipe të kategorisë së parë të Federatës Shqiptare të Shahut që marrin pjesë në këtë festival, I cili zgjat për disa ditë më radh dhe ka të përfshira njësër aktivitetesh. Festivali I Shahut është një aktivitet I cili përmbledh në vetvete disa aktivitete. Në cilat, ai më kryesori është kampionati ekipori kategorisë parë apo kategorisë A, që ne I quajmë me përfshirjen e 8 ekipeve kryesore, dhe më pas është kampionati mbarkombëtar I rapidit dhe kampionati mbarkombëtar I blicit, të gërshetuara këto me një kurs trajnimi për arbitrat kombëtar, dhe një kurs trajnimi për shahun në shkolla, I cili do të bëhet jo vetëm për mësuesit e lezhësh, po gjithashtu edhe për pjesëtar të Federatës Shqiptare të Shahut të përfshirë në projektin e shahut në shkolla. Në vitet e fundit ka një rritje të kënaqshme të pjesëmarrjes së të rinjve dhe ndërkohë edhe formula e pjesëmarrjes që ne kemi zgjedhur në kampionatin ekipor është ajo e përfshirjes së 4 lojtarëve të rritur, një femër dhe një I ri under 20, me qëllim që të promovojmë pjesëmarrjen të rinjve dhe njëkohësisht të nxisim klubet që në përbërjen e tyre të rrisin pjesëmarrjen e femrës dhe pjesëmarrjen e të rinjve. Pjesëmarrësit në këtë festival janë të moshave të ndryshme. Shahu njihet si një ndër lojrat më të vjetra në botë, ndërsa është konsideruar si një sport cerebral.